Unë personalisht nuk kam kurfar probleme me asë të një që të. Me ty si nga mirë, me bërimin si nga mirë, me anë, me krejt. E po më vinë dhe njerës që po më folin non-stop më vesh, e po folin keq për tjerë. Edhe po më dikujnë non-stop. Po më nojnë më më diku mu, për me më jamarë dikujnë a i natë. Unë e se më grup me kërkën. Asë me ta, e kena një... Asë unë e se më grup, me që ta ose rriu në knosë, me se më grup me kërkën. Po, po, po. Ne e se ti më fëndo... Po jo që të pjani sloja, si ta njerëzit këtu Neve me na qitë pitak të mu hangër me tjerë. Qaq, se e kam po që po knohë që më pozitivisht, ta që jam gjirë një vetë. Po, qashtë, qashtë. Edhe për qëtë anë jam të një shumë keq jam të një. Te për keq jam të një. Nuk i kontrolën me më qitë zërë, po mu, mu, adi kur mu shme më qitë pak? Veq Bobën e këtu i dhe njashtë. Që tu që ajon mrena, hadi filloj mrena, le jashtë atu se jën të qytë televizor, bo. Zman ti... Nasë këtë njerëzit për gjyshin komplimenta për me të qëtë fuarë ty, me menu të mirë për ta sënë jam qasë e kiti. Menaj tani edhem, menaj okej, po është pozitiv me mu kokaj e mirë, a kënej ta sjedh më gjuhë të tërkën. Në është të këshinë edhe me marë anë. Në është të këshinë edhe me marë anë. Në është të këshinë edhe me marë anë. Pa po dhe, pa dhe kje. Po nësë kam kërfa probleme me kërkan këtë mrena. Me kretjen të që mirë, seriosisht. Dikush a ka gabime, se dikush shumë fletë mu për dikën që është keq. Pa i vetën nuk pëshe, që është. Që është ashtë? Të këqërë mas pari i vetën. Këqëri scenet e tua. E më së mështë mu përla me tjerë njerës, së është në si e më në këtë, asë një truë. Nëse ka dikë është diqka më më thonë, letë më thëtë në syë edhe ajë. Qëta, shprovë, a dhe më nuk zëllë që më si besë kërkujna është të në ajë. E që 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 kërkujna më si besë. Gjithë kështë më nëhet më bëjë një me ty, për me të zonë ty edhe me shtinë fërka. A më nësë që më kërkanë, është të për një me. Ma dhe mas mjetë, qëri punë të tua. Dhe më në një hopë të fortë, ditë që të varë në shka dhe me. Shkoj që më kezë bërë së në të parë një. A kërë jo me lejën? Po. Ma dhe se kërkuar falje.